Kosovës dhe rifillimit punës nesër në Kosovë gjithmonë janë ofru shërbime stomatologjike cilësore me standarde evropiane, edhe tash do të vazhdojmë të njëjtën mënyrë, mirë po, duke respektu protokole ndërkombëtare, cilat jepin identitet e seriozitet emrit dentistit po edhe vendit të tij punës, po në anën tjetër edhe japin besim, siguri e shërbim cilësor pacientit i cili qëndron në ato ambientit punës, klinika private po edhe shtetërore.